Nga qeveria nuk zbulojnë ende asnjë detaj nga opsioni i pranueshëm për qeverinë maqedonase dhe atë greke si zgjidhje e mundshme për çështjen e emrit, as spekulimet në mediat lidhur me emrin Republika e Maqedonisë së Ilindenit. Gjithçka pritet të qartësohet të shtunën në takimin e liderëve të thirrur nga kryeministri Zoran Zaev, ku do të marrin pjesë liderët politikë dhe shtetëror. Në opinion prej mbrëm qarkullon propozimi Republika Maqedonia e Ilindenit, derisa zyrtarisht ky propozim nuk komentohet, si till u hodh poshtë nga mediat greke. Për të përditshmen Tanea, mediat e Shkupit në mënyrë haptas provokative po e propagandojnë propozimin Maqedonia e Ilindenit, e cila i referohet një betejë të zhvilluar për krijimin e një shteti slav në Maqedoninë që përfshinte territore greke. Andaj si i tillë ky propozim i papranueshëm për palën greke nuk mund të jetë propozimi i gjashtë në tavolinën e bisedimeve në Sofia. Duke cituar burime qeveritare, mediat në fqiun jugor shkruajnë se Maqedonia e Epërme është zgjidhja e mundshme e propozuar nga zyrtarët evropian gjatë samitit të djeshëm në Sofia, ndërsa sa ka edhe propozimi Maqedonia e Re. Mbetet akoma e panjohur se çfarë tjetër pos emrit përmban opsioni i plot, respektivisht se si ky opsioni përkufizon identitetin, përfshir këtu gjuhën, kulturën dhe shtetësinë, se cila do të jetë hapësira e përdorimit të emrit të ri dhe nëse do ndryshojë kushtetuta, se si dhe kur do të implementohet marrëveshja. Megjithatë, mediat greke raportojnë se kryeministri grek Alexis Tsipras, gjatë fundjavës presidentit grek dhe liderëve të partive parlamentare, do t'u akumtoi lajmin se Greqia nuk është zmbrapsur nga kërkesat e saj, që do të thotë se ish Republika Jugoslave e Maqedonisë do ta ndryshojë kushtetutën dhe se emrin e ri do ta përdor Erge Omnes. Krye diplomatja bulgare Ekaterina Zaharieva ka thënë se emri i propozuar Republika e Maqedonisë së Ilindenit është i pranueshëm për Sofjen zyrtare. Ky emër tregon se shtetet kanë një të kaluar të përbashkët. Republika e Maqedonisë së Ilindenit do të thotë për mua se ata pranojnë që ne kemi histori dhe të kaluar të përbashkët, sepse kjo është pjesë shumë e rëndësishme e historisë bulgare, vlersoi Zaharieva.